Kës, së Kosovës, mundet ka pasur takime, qoftë edhe në Ajrosje, duke u parë për së largu? Atë janë procedura si duket për gjithë, një të gjithë që kanë shku atje, një periudhë 10 ditore dhe të kalojnë vetë, pas këtyre dhe diteve me siguri që nuk kanë një arsye. As në ambientet e përbashkët ajrimit, as në ato ambiente nuk është se kanë kontakte me njëri tjetrin për së largu të pakton? Nuk e dim. Kontaktet e drejtë për drejta nuk kanë pas, si kur të s'kemi pas faktikisht as ne të drejtë për drejta, vetëm në kontakte kemi pas me telefon dhe me një video incizim që kemi pas me avokatën. Telefonatat e zotit Krasniqi me familjarët janë të përditshme? Sa telefonata ka bërë që nga momenti i largimit, të premte në kaluar që i kemi parë? Zakonisht ofrohet një ose dy herë në ditje, jo më shpesh. Sa zgjasin këto telefonata? Brenda ditës, disa minuta. Zgjasin disa minuta. Komunikimi i rregullt në baza ditore këto ditë. Të paktën familjarët kanë komunikim një herë, dy herë në ditë telefonikisht, apo jo? Dhe ndërkohë janë këto pyetjet e përgjithshme se si është ndjerë dhe si mund ta ketë kaluar ditën. Dardan, do doja të ndalonim bashk, besoj se ti ke folur shumë me xhaxhain tënd dhe keni ndarë edhe kujtime të luftës çlirimtare të Kosovës. Kush ishte kujtimi që e përmendte më shpesh ose më i bukur që kërkon ta ndash me teleshikuesin? Jakub Krasniqi ka pas shumë moment të interesant në gjithë periudhës së tij, por për ata që e njohin e që po e sjell edhe për interesin e teleshikuesve, Jakub Krasniqi është modest dhe nuk preferon të flasë shumë për vetë edhe për mbrojtjen e vet. Zakonisht Jakub Krasniqi i gëzohet atij produkti të punës që e ka bërë ai dhe shokët e tij dhe natyrisht që momenti më i gëzuar, momenti që ka lënë gjurm, ka qenë dalja publike e ushtrisë të Kosovës, ju e dini edhe në vitin 98 ka qenë ajo pyra që ka marrë atë vëmendjen e gjithë opinionit kombëtar dhe ndërkombëtar për paraqitje apo publike e Jakub Krasniqit, ma ky mund të veçohet si një nga momentet më të mira në kuptimin personal edhe të asaj ndjenjes se çka ka përfaqësuar ajo paraqitje apo publike, natyrisht që edhe pjesa tjetër që ka lënë gjurmë edhe në kujtesën e tij dhe që shpesh e ka përmend me krenari të madhe, jo si mburje personale, ka qenë rezultati, sa do që humbje të mëdha që ka pas ky vend, ka qenë rezultati liria dhe pavarësia vendit për tonë. Po një moment që me të vërtet i është rrezikuar seriozisht jeta e tij gjatë luftës, një moment shumë i vështirë. Momente të tilla ka pas çdo ditë, në luftë, kushdo që e ka përjetuar luftën e din që në luft nuk ka moment sigurie, ka të qëtë kohë në moment e pasigurie, levizjet për ti shumë të adhe të shokve ti kanë bërë që atyre të rritët a i rëze, ka pas moment e shumë tila të pakëndshme, mirë po fati ka dashë që ata tjenë gjallë dhe tjenë pjesë e shëqërisë dhënë dhe tjopin kontributin atë e kumunden. Mirë, për para se ne, Dardan, të të falenderojmë për këtë lidhje të drejt për drejt nga Kosova, në studio do doja të jepja fjallën me njerë avokatit Zotit Idajet Beqiri në lidhje me pjesën juridike, por që jemi shumë shpejt për të folur për gjithë akt akuzat, duhet të lëmë kohë edhe Zotit Krasniqi mbrojtjes, do shikojmë se si do vijoj më pas edhe procesi gjyqësor. Avokat, besoj si gjithë ne edhe ju me një interes veçantë e keni ndjekur paraqitjen e kësaj të hënë të Zotit Krasniqi me fjalët e tij, me përlotjen e tij emocionale, gjithsesi do doja ta ndanim një mendim së bashku edhe me Dardanin. Problemi është që ne e njohim shumë mirë historinë e Kosovës, por edhe të luftës çlirimtare të që u bë, domethënë atje. Kemi parasysh faktin që Kosova ishte një vend kolonial i